тіла аштмуз, ешкімаш діли, дрілет тока той джиму, розулиміт і транет штіли, джамен деконит кан вежгу. Шкаміт тмера бой пешкон, тісі темпулит ашт шкю, репт кашекулин транет целими, е натюра ашту ю шперты, е ропосет розулими, а се зоти дикун псон, йо, зоти дикун псон. Ізраелит біте пруйтон мальт Голготит, ми ні таш пер дру забелит, кюзу паскан, дбірін е зотит, крете паскан ла ме джак. На те шемтим, на те мізорі, кчюрі ати нальт причілит, е ка е ше, а те коп дзі, ідшем нія дзеней пштілет, edhe mshirës i ven a i cak. Veç një fjalë biri ta flasë, veç një ankim ta bajim ju, se kryimi do të humbas edhe se jeta ka me ushu, lesker shekullit s'kum s'ka me imet. E që, i biri pri ati druni, në cilin ju mërthy e keni, në gozhdat shtatin, a je dzuni, edhe kryt ka qila e ngrini, diçka atit për ju i flet. Fali, o at, ti njerëzit fali, pse çka bajnë nuk janë të i dit. Çka? A vet dashka i biri i zotit, nine atit vet me e zbut, o dashnia fjalë smishnume, po a edhe në kryq për bita damit, fjalë ti pasket amelcume. E mi mrojti dashke damit, e mi pa me lumni plot. A këtu popuj, këtu ju fise, këtu po kthenin malt kalvarit. Ska nga frik man këto vise, ku vet flia në sy gjyqtarit, gjaks vetë vetë i dalë ka zëtë. S'pas ka kenë, jo, i vrashtë Romaku, që me heshtë shporej të më shumin, as ju dejtë, as etja e gjakut, njitë se pasken kryç t'lumin. Dashunia, ate e kryçzoj, jetë e re po nisë me uenun, rezullimit prej kësaj kohe, si profeti e pat përmenun. Kohë mshire që ci plot, ku dashnia vetëm mretnën. Qu pra kjoft, ku shdo birë deket, që ngrohën zemër mni masodit. Dili dheut, se ka do të reket, sot të tanë popujt janë një rodit, gjaku i t'lumit na vlaznoj. O ti gjaku, i flisë i nushme, fise e popuj që vlaznove, edhe në drit djetës lumnushme, me qmin tanë që na fitove, fise e popuj, ti bashkoj.
peso nërmjet tokës e qilë. Atje në malë Golgotit, në për akt për gjakshëm dilit, ullë kryt i biri i Zotit. Masi me një Zot pushtushëm, la shpirtin e hynushëm nër durët e atit. E ama zbej si qiri. Për i dhimet e ba me gur, e sheh ka kryt i biri, e ull për mi krahnur e sheh. E ma fort zemra i therat her, e themra, tu ju dridh ma në tokë si shklet. Por, pas zdon me menu, se i biri shpirt ka dhon, i kane me kujtu se, don në i fjal me i than, pranej me dashtuni, i qaset kryqit ti, e i thot, plot amilësim. Që nana, jote o djallë, që nana o birë, a fërteje, a donë me më thanë në i fjalë që ullë krytë prej mejet, po ka që fortë gojen ta i nune, me atë tamtë që i tash takune, këto njerëz të lejmë në vërbim. Por në kryç, i biri shumë, e veç një ushtim tërmetit, që dekunit në vorë i shqute, që tunte ujtë detit, që male e kre pa qate, që në tempull tisin date, për te, për gjigjën ke, u drill atëherë amë, për kretë se lash presa, të i shungullu e në gjama, të ju tranë e dheut nërtesa, me dorë, kamen ja prekë, me shpresë se nuk ka dek, se shpirt s'ka dhanën e, por se me dorë t'u i një se kama e ftofu n'ishte, me gjak e cila ishte ri, t'u i pase djallë mas kishte, oh! Fshani i herë prej dhimet, e por si një dritë që shkimet, gati në në kryç u pak. E pane, engjuj të qili, e ftyren me flet mu lune, u muzg ma kopë shëm dili, hum nerat prap gjimumne, jam shumi, edhe atë e pa, e dhim për te i ra, e mnis, atëheri vuni cak, u vesh në zi natyra, bregu të thane plepat, u vra qilës pasyra, plasen prap dhimet krepat, e u veshken fush zymylat, e u heshten mal bylbylat, marë rëzullimi ankoj. Vetë romaku gjaksur, që të birin ja barnit dekun, zemraj kufojnë krahnur, e ashtu ka e patl mekun, e ka prej malit zdrypi, vetë lumit mshirë i lypi, se asë dhimshme nanë mjeroj. Veç ti, moj zemra jeme, veç ti, lold nuk ke. E gërsu nuk tremë, ashtu kë është ka shehti zbe, një që i kje nërbija si lillë, nër kulumria, si drita kur agonë. O kje se ti nuk më pihesh, në gjithë këtë mjeri që shëmtume. O kje që ti nuk shkrihesh, ka shetë sa atë nëndë bekume, heshtë atë zemrën një atherin, matë fortë se ty mërmerin, më kalzo, se ku e kërkon. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mirëmbrëma të gjithëve. Në radhë të parë, si presidenti i konferencës i peshqvorit të Shqipërisë, dëshiroj t'i bëj urimet im zot Angelo Masafers për 75 vjetorin e lindjes. Sot ai ka ditëlindjen, kështu që ja urojmë atë me një buqet lulesh. Monsignor, në emër të gjithë i peshqvive, të konferencës i peshqvore, të gjithë kishës në Shqipëri, e jam i bindur edhe në emër të liderve fetarë të Shqipërisë, të urojmë një jetë plot bekime, plot shëndet, në shërbim të kishës, të në Shqipëri, Zotit dhashtë gjithmonë ndimën e ti. Faleminderit për gjithë shka, vazhdoni të banin kishën Shqipëri. Në fakt, ky ishte motivi për cilin edhe erdha sot se unë koncertin e kam pa. E me gjitha te, dy fjalë du t'i them për këtë koncert. Du t'i falenderoj instrumentistët, vokalistët, dirigentin për këtë koncert të tyrin. Ka qenë një rrugtim i gjatë i tyre, një andër e ka hershme për ta sjellë Stabat Mater të Pergolesit në Shqipëri, vjen për herë të parë në këtë format. Konferenca i peshqvore ka dashur që ky koncert bëhet në të gjashta diocezat e Shqipërisë. Është bërë, kjo është dioceza e katërt. Janë edhe dy dioceza tjera, do të bëhet tani në Sapë dhe në Tiranë. Du të them se këto djemë dhe vajza që shifni këtu nuk i bashkon asgjë financiare, por i bashkon pasioni dhe dashuria për muzikën, dhe për këtë meritoj një duart rokitje. Edhe mund them me plot binde, me plot gojnë, lumë ne që kemi djem dhe vajzat të tjilë. Du të falenderoj instrumentistët, Simonën dhe Anitën, sopranën dhe alton të mrekullueshme, dhe më lejoni me një fice, si thonë ju shkodran, të krenarie, të falenderoj Harlen Nikolin, që është dirigenti. Pse e them me krenarie? E them me krenarie, sepse unë jam i peshqvi mirë ditës, dhe Harleni e ka fillu karrierën e këti tek organo e katedrales e Rëshenit. Pra ndaj që si mirë ditorë, ndjehemi krenarë për Harlenin, ju lumë dhe falenderit shumë. Edhe njerë urime, monsignor. Të dashur, më lejoni që si kancelari i diocezës të lexoj një letër e cila ka ardhur nga nunci apostolik. Shkëlqesi, po i vënë në dieni se Ati i Shenjtë e ka pranuar dorëheqjen nga qeverisja baritore e arqidiocezës së Shkodër-Pultit, të paraqitur nga ju
rëputhje me kanonin 401.1 të kodit të drejtës kanonike me formulën nunc pro tunc. Prandaj ju lutet që të vazhdoni të udhëhiqni selin e shkodër pultit derisa të emërohet pasuesi juaj. Ju falenderoj në emër të Atit të Shenjtë për shërbimin dhe gatishmërinë tuaj bujare dhe ju siguroj për kujtimin tim vëllazëror në Zotin. Im Zot Luigi Bonazzi, nunci apostolik. Qofruduar Jesu Krishti, kam shumë ndjenja të në zemërën time, është ndjenja falenderimi prindërve, familjarëve, Zotit, për shpirtërisë franceskane edhe Papa Franceskut. Por për para të shumë të falenderoj për zemërë se ishte orkestrën edhe e meritojnë një të trokitje. Gjatë këngëve, unë e di përmendë që gati latinistë, dhe duke medituar këto fjallet që ju mund të lexoni në shudi shpirtërore, Stabatë Matre, rinte Zoja Mari, tu i lotuar në në këmbët e kryqit, që ne e këndojme dhe shdo të prente në udën e kryqit. E kështë duke menduar se Zoja, si ka qenë afrë Krishtit në kryq, është afrë neshë në shdo moment të vështirë e të bukurë, ka qenë afrë atyre në Rusi, në Moska, keni dëgjuar çfarë atentat i të mërshëm, brënda një teatrë, o është afrë atyre që në Ukrajin vuajnë nga bombardime si në Palestina, në Izrael. Zotje, Zoja, nuk duan këto gjere, për këta duke qenë se jemi në dy javë e mundimeve të Krishtit në pritje të kreditojmë në gjaldjen, kjo koncert në bënë të kuptojmë se nuk jemi vetë të muar. Zoti është me ne. Për këtë falenderit shumë. Falenderit të gjithë orkestrantëve. Unë falenderoj Papa Gjon Pali II që atë ditë në përmjet të nunci apostolik Ivan Dias duke shfrizuar kushtin e dëgjesës që bënë Franceskani e pranova këtë dëtyrën për të qënë i peshkëve. Edhe sot bëj këtë punë e dëgjesës ndaj Papa Franceskut për të vazhduar shërbimi që ka bërë sa vite, sa dekada këtë në Shkodrë. Do të vazhdoj me njëtë entuziasm, njëtë zel, duke mbështetur në kontributin tuaj, në lutjen tuaj, në kontributin gjithë meshtarëve. Diocesa e të përpara jo vetë me puntime, është puna e të gjithëve. Të gjithë jemi bashkë përgjegjës e mirëmbajtjen e jetës sonë në diocesën tonë, që është e madhe nga deti Veli Pojse deri në borën në Thejthi o në Vermoshë në Dukagjini. Atëre falenderi Zoti, falenderi dhe juve, dhe se shumë kanë menduar se të nesërmen unë do të kthesh, e duke a bërë pak shaka për të gacëmuar dikëndë, thoshtë të hënë, unë kthejmë në shtëpin time, përse do të kthesh? Përstaj u kuptoj se është për të qeshur pak. Ne jemi gjithmonë në shërbimin e Zotit. Deri sa, pikërisht, do të vi bashkëpunëtori i, shtaj se bashku do të jemi, se bashku deri sa e dinë Zotin. Kemi kohë bollë për të vazhduar, për këta unë i falenderoj juve, falenderoj ata që të gjithë jo që më doni, dhe unë ju dua juve, ja i ta i meshte për juve, ja ta i meshte për kishën tonë, në shdo aspekte, nuk ku kërsehem, për ju lutë në shë, Zotë dhe më mbaj në shëndetë, ose shëndetë është shpirtërore, fizike është do mos doshë për të shërbyer. Për të qeni peshkëve nuk është e thjeshtë, por
është mundur për Krishti me hirën e Zotit edhe me bashkëpunin tuaj që do të ecë para me guxim, me shpresë, me pritëni, por edhe me shumë kurajë, me shumë guxim. Për këtë falënderit të gjithë, falënderit për këtë praninë në këtë koncert, falënderit Monsignor Gjergji për sot më keni bërë një video shumë bukur si i peshkevit. Ju falenderoj për mbështetjen, tash të jam me ju deri se do Zoti, për këtë do të vazhdojmë për të pasur një kishë sa më të mire, më të shenjtë, që jeton në këto marrëdhëniet me të kështerë. Falenderoj edhe atë Betanin, se vërtet sot paradite të takuam, thash ajde në koncert, se kështu e kështu falenderoj shumë atë Alessandra, falenderoj edhe deputetit edhe zoti kryetari i qarkët të tjerë politikanti ishën e janë i jashtë të shkodës e kemë fëtuar. Falenderoj të gjithve, nëse është dita e larit, filloj javën e madhe, që Krishti e Zoja të rinjitëmon afrëneshe e afrëtire që vuajnë shumë për shka kësë mundjeve o vetëmisë, që zoti të jetë gjithëmon forca e gëzimin. Falenderoj e natën e mirë.